Duhet ju them diçka në fund që shpresoj shumë që të gjithë ta kuptojnë se kur unë flas për çfarë kemi bërë, nuk e kam fare në mendje që njerëzit që dëgjojnë duhet duart rrokasin apo duhet të ndjehen të kënaqur. Absolutisht jo. Kur them çka kemi bërë, kam vetëm një qëllim, që mos të harrojmë nga u nisëm, që mos humbim rrugën për ku do shkojmë. Sepse çka kemi bërë në çdo sektor, nuk mjafton për të qenë kënaqur as ju, po as unë jo, se po t'isha i kënaqur nuk do vazhdohet me nëshme të punë. Do thosha e mora kënaqësinë e kësaj pune, sepse u bën gjërat siç i desha dhe siç njerëzit i meritojnë për këtë fazë, se e mira s'ka fund, po për këtë fazë. Por janë të mjaftueshme vetëm për gjë. Janë mjaftueshme për të kuptuar dallimin e madh mes nesh dhe atyre që duan të kthehen prapë. Dhe me të njëjtat figura, me të njëjtat ide, me të njëjtat metoda, premtojnë që do bëjnë diçka ndryshe. Po pse do bëjnë diçka ndryshe kur janë po ata, me po ato ide, me po ato metoda, kur s'kan të nuk kanë dhënë asnjë shkak për menduar që dakord mund të jenë po ata si njerëz, po kanë ndryshuar bindje për ca gjëra, kanë ndryshuar qasje në ca gjëra, kanë nxjerrë ca mësime, asgjë fare, zero. Po ti dëgjoni, ata duket sikur thonë që populli ishte fajin që na hoqi në 2013-ën, tani populli duhet na japi atë që na takon. Dhe janë të mjaftueshme këto që thash për të kuptuar që ne e dimë shumë mirë edhe ku duhet të shkojmë dhe si shkohet aty. Pra janë prova të aftësisë. Dhe më habisin disa njerëz që akoma sot e gjithë ditën votojnë ose mendojnë politikisht me tifozlik kur vjen puna të zgjedhja që duhet bëjnë. Dhe jam shumë kurios të gjej një njeri, nuk e kam gjetur akoma, po nuk kam kaq shumë kontakte sa që keni ju të gjithë bashku, po ma gjetët, ju lutem ma prezentoni, një demokrat të flakt, që së më shef do të me sy mua, dhe që ju thot që kur shkon të doktori, pyt a është socialist apo është demokrat doktori. Dhe po që socialist doktori nuk e qonë fëmijën dhe doktor socialist, po do doktori demokrat pa tjetër. Apo që kur i prishet rrjeti hidraulik në shpi dhe i del uj, hidraulikun e do pa tjetër nga partia demokratike, se po që hidrauliku socialist nuk e merë. Apo në rast se duhet lidhi i fijet e elektrikut, shkon dhe kërkon elektricist demokrat dhe nuk merë atë socialistin, apo nëse do një mësues anglishte për fëmijën, merë një demokrat që di arabisht, po se merë socialisti që di anglisht, se është socialist. Besoj se ka, po e gjetët, thoni është njëri, të ma shpjegoj si ndodhë kjo, që kur ti do të bësh një punë, e shef njëri unë, se qarë parti e ka, edhe se është me ty, e është me ty në politikë. Kur ti do të bësh i punë, gjen atë që është më i zoti. Atë që ta bën punën. Nuk rritë diskutosh partin. Pse që e ka ndryshe kur ti zgjedhë kryeministrin? Ti me një veteriner demokrat mund të kesh shoqëri të madhe, po nuk i thua hajde bëj gjithë për nënës time ti se je veteriner, se infermieri është socialist. Ti shkon merë infermierin që mund mos dush ta shohësh me sy, e shkon e thret aty dhe e bëj gjithë bonën në nëstime. S'merë veterinerin. Se merë. Pra, unë nuk kam asnjë problem, për kundrazi. E mirë kuptoj çdo njeri që e shef lulin e qun të mirë, qun i mirë. Po, jepet pun lulit? Për çfarë syë?
Çfarë pune ka bër në jetë? Një punë që t'ja u tregoj, thot shiko se un kam ngulur këtë gozhdën në filan mur. Çfarë pune ka bër? Të paktën të gatuaj makarona një herë për demokratët që të provojnë që ai bën ato makarona apo i ka thjesht për t'i tundur në momentin kur filmohet. Se mirë tramvajin e Tiranës nuk e tregon dot. Edhe pse të gjithë e shofin, ai nuk thot dot se ky është tramvaj që e vura unë, se është modest. Po një gozhd të ngulur ka, mos thot futa Shqipërinë NATO, se nuk shkon. Nuk shkon kjo punë tash, se NATO e futi Saliu, në NATO e futi Luli, NATO e futi Iliri, tash kjo punë u ngatrua dhe në fund do dali që në fakt në NATO e ka fut Monika Shqipërinë. E mbylla me këtë, se tani se me që për pak ditë do më thënë do flasim më shumë për këtë, po folëm për punët dhe folëm për gjërat që kemi bërë, folëm për gjërat që s'kemi bërë, po është rëndësishme mos harrojmë se në fund fare zgjedhja duhet të jetë shumë e thjeshtë. Duhet të jetë shumë e thjeshtë. Nëse do një kalë që kalosh lumin, edhe kali është i kuq, ti merr një breshk blu edhe i thua hajde kalo lumin, hajde se do kaloj lumin se ti je blu. S'ka mundësi të shkosh në mytesh bashkë me breshkën vetëm se të pëlqen ngjyra. Megjithëse unë jam piktor, nuk prapë them që nuk është çështje ngjyra, është çështje funksioni. Shumë faleminderit.